merret me këto deformime dhe kush i bie kësaj daulleje nuk e dëshiron suksesin e kësaj rruge. Sepse fatkeqësisht e lidh suksesin e kësaj rruge me qeverinë, me mua, me ne. Kjo është për sa i përket pikës së parë. Për sa i përket projektit të Porto Romanos, për fat keq ka ndodhur një koincidencë e pashmangshme që në momentin e fundit kompania që ka kaluar të gjitha fazat dhe duhet të bënte ofertimin e fundit, është tërhequr duke iu referuar situatës së krizës dhe natyrisht duke qenë se oferta financiare do të ishte e lidhur me tavanin që ka vendosur studimi i bërë nga Royal Haskoning, kompania më e madhe e botës për ndërtimet e porteve, aeroporteve, infrastrukturës e tjera e tjera, dhe me tavanin e vendosur nga kërkesa në procedurën e hapur të organizuar nga qeveria shqiptare, nuk kemi arsye që të shikojmë mbrapa ndonjë gjë tjetër ne vetë personalisht. Nuk kemi të dhëna që kompania është ndodhur nën ndonjë presion. Por i gjithë procesi është zhvilluar nën presion. Po jo nën presionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç thuhet pa asnjë argument. Se nuk ka pasur absolutisht jo presion, po s'ka pasur asnjë shqetësim të shprehur as nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as nga Bashkimi Evropian, as nga askush. Por ka pasur një presion të vazhdueshëm nga faktorë të tjerë, natyrisht të painteresuar që ai port të jetë një histori suksesi. Kini parasysh që nga A-ja, kur disa thonë për çfarë duhet një port i ri, se ne kemi portin tonë, atë kënetën në zemër të Durrësit, dhe e lidhnin, se tani s'e kam dëgjuar më, idenë e portit të ri me shitjen e atdheut në duart e arabëve, në fakt, e vërteta është që përtej ignorancës, që është gjithmonë faktor në mënyrën si trajtohen çështjet këtu, pavarësisht nga rëndësia madhore që mund të kenë, qysh në krye të herës ka pasur forcat e interesuara që të mos ecte përpara projekti i portit të ri. Pse? Për një arsye që cilido që do ta kuptojë e kupton pa ndonjë mundim të madh. Porti ekzistues nuk ka asnjë kapacitet për të qenë nyja strategjike dhe logjistike e korridorit 8. Nuk ka asnjë kapacitet. Është në të gjitha aspektet, edhe sikur ta marrësh, edhe ta zbukurosh, i papërshtatshëm për të qenë nyje logjistike e korridorit 8. Këtë nuk e them unë, këtë e thonë të gjitha analizat e bëra dhe këtë e thonë të gjitha proceset e ndjekura dhe këtë e thot realiteti i thjeshtë që ai port është mes qytetit. Një nyje logjistike portuale në mes qytetit nuk ekziston dhe nuk mund të ekzistojë që këtu. Pa llogaritur kapacitetet e portit ekzistues që janë krejt të papërshtatshme për të mbajtur gjithë peshën e korridorit të 8. E dyta, porti i ri si nyje lidhëse e korridorit 8 Është një port që e çon Shqipërinë në një nivel krejt tjetër, po jo vetëm Shqipërinë, po çon shqiptarët në një nivel krejt tjetër. Sepse është një nyje e lidhur edhe me një tjetër nyje strategjike, portin e thatë të Prishtinës. Dhe është i lidhur edhe me një tjetër nyje që është porti i thatë i Shkupit. Porti i thatë i Shkupit planifikohej në projektin e parë në Strugë. Qeveria e re e ka parë të arsyeshme ta spostojë në Shkup. Dhe ky spostim mund t'i mjaftojë kujtdo që logjikon për të kuptuar që këtu kemi të bëjmë edhe me një përmbajtje të rëndësishme interesash kombëtare strategjike. Tani, nëse ju mendoni që të gjithë mezi po presin që shqiptarët të bëhen më të fortë, mund ta mendoni. Por ju siguroj që jo në një, por në një sërë vendesh ka forca të cilat nuk e mirëpresin këtë. Dhe kjo nuk ka lidhje me armiqësira të natyrës gjeopolitike vetëm. Ka lidhje edhe me këto. Kjo ka lidhje edhe me interesa tregtare të vendeve. Nëse ju mendoni që porti i ri është një port që ata të cilët i kanë të lidhura interesat me rrugët e trafiqeve, mezi po e presin, ju mendoni gabim. Përkundrazi, nuk kanë asnjë arsye ta mirëpresin. Dhe ka dhe një fakt tjetër që e kam shpjeguar edhe më parë. Vetë korridori 8 sot është pjesë e rrjetit europian të transportit. Jo se e themi ne, se ne mund të themi dhe unë e them që edhe korridori Durrës-Prishtinë është pjesë e rrjetit europian të transportit, por nuk është në hartën e rrjetit europian të transportit që gjendet në zyrat e Komisionit Europian në Bruksel. Që do të thotë që statusi i një korridori të rrjetit europian të transportit është tjetër nga statusi i një korridori që mund të jetë mes të Europës, por nuk është në atë rrjet. Duke filluar që nga financimi, korridoret që nuk janë në atë hartë nuk financohen. Mund t'i ndërtosh vetë, siç ne do të ndërtojmë vetë së bashku me qeverinë e Kosovës hekurudhën Durrës-Prishtinë. Dhe kemi folur me kryeministrin në Prishtinë herën e fundit për dy mundësi financimi të cilat do t'i eksplorojmë së bashku. Por ama, s'ka asnjë shans që ne të kemi akses në fondet europiane për aksin Durrës-Prishtinë, sepse nuk është. Tani, ky korridori 8, me të cilin disa bëjnë lodra fjalësh edhe nuk kuptojnë fare se për çfarë flasin, ndërkohë që disa të tjerë as nuk duan t'ia dinë fare sepse e dinë se për çfarë bëhet fjalë, është futur në rrjetin europian të transportit këtu në Tiranë, në samitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor. Mbasi unë dhe qeveria ime kemi luftuar jo pak vite për të hequr bllokimin që ishte bërë. Ishte i bllokuar. Tani pse vendet e Bashkimit Evropian e kishin bllokuar korridorin e 8? Çfarë? Simbas logjikës së ignorantëve që bërtasin në rrugët e pazarit mediatik, këto janë muhabete rrugësh. Nuk janë muhabete rrugësh. Këto janë çështje zhvillimi ekonomik, këto janë çështje sigurie, këto janë çështje kapacitetesh konkurruese në një hapësirë ekonomike dhe tregtare që është shumë e vështirë. Ne vijmë nga një varfëri ekstreme dhe duam të bëhemi pjesë e një shtëpie që praktikisht zotëron një pasuri shumë të madhe. Mbas futjes së korridorit të 8 në rrjetin europian të transporteve, korridori 8 u fut edhe në rrjetin e lëvizjes së sigurt të NATO-s. Dhe projekti ynë i portit të kombinuar tregtar dhe ushtarak është në tryezën e NATO-s dhe ka kaluar të gjitha nivelet teknike të NATO-s si një domosdoshmëri. Tani si mendoni ju? Mund të bënim ne një bazë ushtarake ku që të shfrytëzohej nga NATO aty në atë pellgun e portit të Durrësit? Aktualin nuk mund ta bënim. Mund të ishte porti aktual nyja për të cilën po flas, nuk mund të ishte. Tani, pikërisht për seriozitetin e madh që ka ky projekt, ne u angazhuam në një qasje tërësisht tjetër, duke marrë kompaninë më të madhe në botë, reputacionin e të cilës patjetër që mund ta bëjnë copë tenxheret tona, por nuk e vën në diskutim askush. Dhe kompania Royal Haskoning ka përgatitur të gjithë termat e referencës dhe ka supervizuar të gjithë garën. Gara është organizuar dy herë, dhe në dy herët ka pas interes shumë të madh. Çështja ka qenë herën e parë që kriteret kanë qenë shumë të forta dhe kriteret e forta nuk duan të thonë që s'ka kompani që nuk i plotësojnë, por duan të thonë që nëse nuk i përgatit të gjitha gjërat në kohë dhe si duhet për atë garë, nuk kualifikohesh dot. Dhe herën e parë gara është anulluar. Këtë herë ndodh kjo koincidencë fatkeqe dhe përsëris, kompania ka shkruar tërheqjen e saj me argumentin e krizës dhe çmimeve, gjë që praktikisht nëse gjërat nuk kthehen në normalitet, e bën shumë të vështirë marrjen përsipër të ndërtimit të atij porti me ato çmime që janë vendosur aty dhe me atë financim që është vendosur aty. Nuk thash edhe një herë, nuk e kemi fare informacionin që ka pas në një komponent tjetër që ka ndikuar në tërheqjen e kompanisë. Por unë dua ta shfrytëzoj këtë moment t'ju jap një mesazh të gjithë atyre që e kanë penguar këtë portin dhe që fërkojnë duart se mendojnë që ja dolën. E kanë shumë gabim, sepse thjesht kanë hapur një rrugë tjetër. Një rrugë tjetër që nuk mund ta bllokojnë më dhe nuk do ta ndalin dot më. Dhe në të njëjtën periudhë kohe të parashikuar, ne do të bëjmë hapin që kemi qenë në pamundësi për ta bërë deri tani. Kaq për këtë. Nuk them më shumë, sepse në ndërkohë jemi duke përgatitur hapin tjetër. Në momentin kur jemi gati ta hedhim, natyrisht do ta bëjmë publik. Por është e sigurt që të gjithë ata që kanë menduar se do ta nënshtrojnë qeverinë e Republikës së Shqipërisë, qofshin forcat e brendshme, qofshin forcat e jashtme, do mbeten me gishtin që do dëshirojnë ta zgjedhin vetë në gojë. Pika tjetër ka të bëjë me krizën. Në javën që vjen, Parlamenti i Shqipërisë do të ftohet të votojë një rezolutë për ta shpallur Republikën Khomeiniste të Iranit, unë me gojë nuk e them dot islamike, sepse ajo republikë nuk ka asnjë lidhje me Islamin, sipas asaj që unë di dhe sipas asaj që unë çmoj tek Islami, shtet sponsor të terrorizmit. Dhe bashkë me këtë do të shpallet organizatë terroriste Garda Republikane e Iranit dhe Hezbollahu, që të dyja. Sepse kjo është e vërteta. Natyrisht në këto hapa nuk jemi pionierët, sepse ka pasur më parë edhe partnerë, aleatë, miq që i kanë hedhur, por është koha që ta bëjmë dhe ne këtë gjë. Por nga ana tjetër, fakti është që kriza po shfaqet në të gjithë botën. Po shfaqet edhe këtu, si rezultat i rritjes së çmimit të naftës. Unë e kam shprehur qysh kur kemi bërë mbledhjen e parë të asamblesë së shumicës qeverisëse pas zgjedhjeve, që një nga objektivat tona është krijimi i një faktori të ri në tregun e naftës, një faktori shtetëror, një force publike, për të krijuar një kapacitet.